Përshëndetje shikues të ndëruar, jam bashkë me Enver Hoxhajn në promovimin e librit të ti që quhet Përplasja e Madhe, si po e lufton Rusia, Kosovën dhe Ballkanin në një ceremoni që pati shumë të ftuar figurat të shquara të politikës, të artit dhe jo vetëm të Kosovës, por edhe nga rajoni. Zotri Hoxhaj, urime për librin, faleminderit shumë për këtë intervist, po e fillojmë me nxit korreshtjen e lexuesve, ndoshta pak më bëri përshtypje putinizmi që e keni cek në libër, a mundeni me na shpjegu çka keni para pa me këtë term edhe çfarë ndikimi ka kjo në Ballkan, por në veçanti në Kosovë? Nuk ka ndonjë rast tjetër para vitit 2014, para aneksimit të Krimis, i cili e spjegon më mirë doktrinën e Putinit, putinizmit, gjitha elementet e tij, se sa shembulli i Kosovës. Putini është marrë prej vitit 1999 dhe në vitin 2022 dhe ditëve të fundit me Kosovën, është një temë e cila ka përcjellë në karrierën e tij politike, por ka qenë edhe në 2001-2001 si kryeministri i Rusisë në një vizitë në Serbi, kur ka vizitu Serbinë, ka bënë një vizitë edhe në Kosovë, dhe mënyra se si ai fol për pakicën serbe në Kosovë, se si fol për Serbinë, se si fol për Ballkanin, se si fol për institucionet e atëhershme politike në Kosovë, po dhe pas shpallës së pavarësisë, nuk dallon prej asaj se si fol për Zelenskin, për Ukrainën. Prandaj edhe Kosova është shembull tipik ku ne e shohme se si ai bën përpjekje ta keqpërdor komunitetin serb në Kosovë për qëllime gjeopolitike, sikurse keq përdor Rusin në Ukrainë për qëllime gjeopolitike. Do të thotë, në shembullin e Kosovës vren të gjitha elementet e një doktrines e cila sot është shpallë botërisht dhe është kuptuar nga secili në botën e Evropës. Putin e merr shembull Kosovën, por a ekziston një paralele e tilla? Është shembulli i njëjtë Kosova me Ukrainën, me luftën që po ndodh aktualisht pas sulmeve ruse? Absolut jo. Do të thotë, as në rrafshin historik, as në rrafshin legal, as në rrafshin gjeografik, as në kontekstin rajonal, Kosova nuk mund të krahasohet me gjitha analogjit e rrënjshme të cilat i përdor Putini për të dërguar ushtri, për të përdor forcën ushtarake e cila i shërben arritjes së qëllimeve të politikës jashtme të tyre. Kosova ka lindë si shteti pavarë, sikurse Slovenia, Kroacia, Bosnia, Malizi, Maqedonia, dhe lindja Kosovës ka të bëjë me shpërbërën Jugoslave dhe pozitën që ka pas juridike Kosova në ish Jugoslavi nuk mund krahasohet me diçka të njëjtë. Mirë po, aje ka përdorë shembullin e Kosovës edhe për të luftuar Kosovën, por edhe për të luftuar Perëndimin, për të krijuar një hendek të thellë mes Kosovës edhe Perëndimin, ndërsa aneksimi i Krimis edhe agresioni me Ukrainën në fakte ka tregu paftërsinë e politikës ruse, tash se cili është që qëfar ka pretenduar për Kosovën, ka qenë një gënjeshtër e madhe. Mos marveshjet, konflikti ende i pazgjidhur me një marveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, duke pas parasysh për krahjen që ka Serbia nga qoftë nga Vladimir Putin edhe nga shteti rusë në përgjithësi, a e bën më të vështirë gjetjen e një zgjidhje jetë përhershme edhe një marveshje finale mes dy shteteve? Kjo varet shumë prej vullnetit politik tek ne në Kosovë. Mendoj që Serbia ka vazhdimisht negociata me Kosovën për mos të arritë marrëveshje, për të blerë kohë, për të ashty. Po në Rambuje, ne kem negociuar me Serbinë, po në fakt kem arritë një kontratë me Perëndimin e cila ka sjellë lirin tonë. Në Vjenë, ku kam qenë në pjesë negociatave, ne kemi negociuar me Serbinë, po në fakt kem arrit një kontrat me Perëndimin, qësh është pakoja Tisarit e cila ka sjellë pavarësinë tonë. Dhe unë jam e mendimit që ne do duhet të kërkojmë një marveshe tre historike, e cila do të mundëson të sa ndrasimin e Kosovës në OKB, po cila mbi gjitha do të mundëson të ndrasimin e Kosovës në NATO, që do të ishte jetike për shtetësin e Kosovës, do të avulloste dhe identitetin e saj shtetëror.
Këtu pati edhe ftuar ishte kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kryetari Ali Ahmeti nga Maqedonia e Veriut. E thanë edhe ata u pajtuan se nevojitet një marrëveshje historike, por a keni para pasë kur mund të ndodhë dhe a mund të ndodhë aq lehtë? Lufta në Ukrainë po tregon që arritja një marrëveshje historike nëse do ndodhte para 4-5 vitesh do të ishte domosdoshme. Çdo qytetar në Maqedoninë e Veriut mund të ketë pikpamjet e tij mbi Zoran Zaevin. Po ai arriti një marrëveshje historike dhe andrasoi Maqedoninë në NATO. Dhe Maqedonia sot është më e sigurt. Prandaj është jetike për leadershipin e Kosovës mos më humb kohë. Është jetike të koordinohemi me partnerët ton amerikan, me partnerët ton evropian, me që bota po ndryshon. Dhe pritja serbe është ndryshimi rrethanave ndërkombëtare dhe goditja sa më e madhe e shtetit të Kosovës. Unë jam favor të asaj që ne ta mbyllmi këtë temë me Serbi. Natyrisht nuk është lehtë, e dim që është vështirë, po të njëjtën kohë natyrisht ka probleme në botë të cilat janë shumë më të mëdha, më komplekse se sa Kosova. Frika ime është që do thotë nëse shtyhet në pafundësi, kjo është kundër interesit vital të Kosovës. U përmendën edhe ndihma që qoftë edhe Shqipëria, qoftë edhe Maqedonia e Veriut po tentojnë t'ja japin Kosovës në një stabilizim edhe të rajonit përgjithësi, sepse u tha që Kosova nuk është thjesht problem në vetvete, por është bazë për stabilitet në rajon. Qysh e shihni ndihmën që po vjen prej shteteve, qoftë Shqipërisë, qoftë Maqedonisë së Veriut në këtë proces? Mendoj që gjitha shtetet që kanë orientim properendimor e shohin Kosovën dhe dialogun Kosovë-Serbi si një temë dhe rajonale, që te kalon rëndësinë e raporteve Kosovë-Serbi, ka të bëjë me paqen në rajon. Unë e flasë në librin tim që Ballkani sot është në një gjendje sikur se Evropa para luftës së dytë botërore, ku paqja është vetëm një mungese për kohshme e luftës. Dhe paqja mund të bëjë luftën të pabesushme, vëtëm atëherë kur ne arrim marveshën me Serbi, kur andrasomi në NATO, kur andrasomi në Bashkim Evropian, dhe sikur se paqja është e pa imaginush, përndaj lufta është e pa imaginush e mes Gjermanisë dhe Francës, do t'jenë talmën edhe mes Kosovës edhe Serbisë. Pra da e është jetike që këto shtetet të mështesin Kosovë dhe ne të përdorëm e këtë momentum të ri për debis për para. A na nevojitet një luftë të rejnë Balkanë dhe a mund të ndodhë një marveshje pa luftë? Detyra e diplomacisë është pikërisht me zëvendësu opcionin e luftës. Kur shfaqet lufta, diplomatës kanë punë. Kur mbaron lufta, apo në fundin e luftës, kanë punë. Atërysh që është një interes tonin me që ky shtet është kriju lindë në triumf të lirisë, në triumfin e UÇK-së, në triumfin e NATO-s, dhe këtë arritje historike ne do duhet të mbrojmë. Nuk kemë asnjë arsyet që dikush të mendojnë do një opcion tjetër të luftës në vitin 2022. Për kundra zi, unë mendoj që ne si triumfos të luftës do duhej ta shohmi jetike, ta përmbydhemi shtetësin sa ma shpejt. Zoti Hoxhaj, po flasim për një përplasje të madhe, po jo ka të madhe, kemi përplasje mes liderve të shtetit Kosovës edhe të Shqipërisë për një nismë rajonale, si që është Open Balkan. Me gjitha të këto mos pajtime, u tha që nuk kanë ndikuar fare në marrëdhëniet mes dy shteteve në mbledhjen e qeverisë, mes dy qeverive që ndodhe sot në Prishtinë. Qysh i pat marrëveshjet që u nënshkruan edhe a prisni zhvillime në raportin bilateral mes Kosovës dhe Shqipërisë, konkretisht mes Albin Kurtit dhe Edi Ramës, që janë udhëheqës të dy qeverive? Duhet të them që kjo tradita e mbledhjeve të përbashkëta ka nisë me punën tonë sa kemi qenë në qeveri, me mbledhjen e parë të dy qeverive në Prizren, në janar të 2014-ës. Dhe në atë kohë, kryeministri Rama dhe thaqë që Detmir Bushati edhe unë kemë punuar në konceptin, dhe është mirë që po vazhdonë. Friga ime është që do të thotë Ballkani hapur mund të krijojë një grup të shtete me një shpejtësi komplet të re dhe Kosova do duhet të merrte pjesë në këtë iniciativë. Për më shumë, ju dini që Abdullah Hodi sa ka qenë kryeministri ka nënshkruar marrëveshjen e Washingtonit, në marrëveshjet e Washingtonit
thuhet formalisht që Kosova i bashkohet me Shengenit, me atë na jemi pjesë formalisht e Ballkanit të hapur, kryeministri Kurti mund vendos ta saboton, mos ta zbatoni gjë të tillë, por ne kam frikën që nëse një shtet ishe marrëveshje ndërkombëtare, si me qenë tavolinë suedeze, neve na pëlqen njohja e Izraelit, po s'na pëlqen kujtë tjetër për marrëveshje të Washingtonit, ne humbëm kredibilitetin. Prandaj jam i tharë asaj që Kosova do duhet të bashkohej nismës së Ballkanit të hapur. Kundërshtarët e kësaj nisme në Prishtinë dhe në Tiranë sa flasin për Ballkanin e hapur, nuk mendoj që flasin për politikë jashtme, folin për temat e mbrëmshme, se si të pozicionohen në raport me subjekte tjera politike. Pra nuk ekziston argumenti që Kosova del e humbur nëse bëhet antare e kësaj nisme rajonale, duke e fuqizuar Serbinë këtë rast që e dominon tregun në Ballkanin Perëndimor? E dini që vetëm 2% e vlerës e eksporteve të madhrave serb përbën nga vlera e eksportit të madhrave total që eksportohen në Kosovë. Jem të folë për 2%, nuk jem të folë për 10, për 20, për 30. Mendoj që s'ka as arsye politike, as ekonomike, arsyeja vetëm është populizmi. Ne e blujmë çdo ditë një narrativ, sikur se Serbia është duke hynë në Prishtinë. Dhe mendoj që kjo nuk i shërben Kosovës. Natyrisht ata që merren me temat politike të jashtme duhet ta vëzhgojnë Serbinë. Natyrisht Serbia ka matutje qëllime armiqësore ndaj shtetit të Kosovës, ndaj qytetarëve të Kosovës, po armatoset. Por kur jeni në qeveri duhet të kesh vullnet, besim që gjërat të lëvizin përpara dhe je shumë kredibil nëse i thu dikuj ndihmom që unë të antarësohem në Këshillë të Evropës në Strasburg se po marr pjesë në OHR. Nëse i thu dikuj që unë kam problem me këshillaktimin, s'po mirë më marr vesh se si më shku në OHR me 6 vende, po duam që të bëhemi shtetantar i Këshillit të Evropës mbi 36 vende. Mendoj që nuk pra, je... Pra do të kërkohet diçka jashtë Open Balkan në aspektin diplomatik që... Do të jesh parimor. Nëse kërkon që Kosova të jetë antar i çdo organizate ku na kemi interes, atëherë çasja është inkluzive dhe kur politikë jashtë e preferoni çasje inkluzive, i bje inkluzive gjithë përfshirëse edhe në Orë, edhe ku do në rajon, edhe në Strasburg, edhe në Bruxelles në raport me NATO-n, edhe me Bashkimin Evropian. Mendoj që kështu është interesi i shtetit Kosovës. A ishin të lënduara raportet mes Shqipërisë dhe Kosovës për shkak të këtyre mospajtimeve të dy liderëve, Ramës dhe Kurtit? Absolut jo. Mendoj që raportet mes Kosovës dhe Shqipërisë janë raporte për te dy kryeministrave, për te dy qeverive, se ne jemi një popull, një komb, kemi një gjunë, një histori, një kulturë. Problemi është i kësaj natyre, sa mund të përdoret kjo kohë që ne në fakt të lëvizmi ma shpejt. Unë është faktorin shqiptar në Balkan, si kurse faktorin Gjerman. Dy kryeministra, dy shtete shqiptare, Shqipëria, Kosova, Maqedonia, me një vendimarje të determinuar nga shqiptarët, Malizi, është mëse qartë. Që shë keni pa qeverisjen e Kurtit për gjatë kësaj kohë, ditëve të fundit, patëm shumë kundërshtime qoftë nga veteranët, edhe ju si Parti Demokratike e bartët atë ankesë brenda kuvendit Kosovës, apo trajtohen veteranët si duhet nga qeveria aktualisht që s'po përfshien në pagën minimale, po edhe temat e tjera që si Parti Demokratike keni kritika ndaj qeverisë Kurtit? Në ne gjdo qytetari Kosovës e din, edhe ne që ka jemi në kuvend Kosovës e dim që nuk ka pagë minimale 250 euro. Se cili është mbi 250 euro, pagë minimale. Unë nuk një, mund të ketë. Jam të folë për orarët e plotë të punës, dhe të qëfarë. Po bëndë qeveria Kurti me pagën minimale, është ba shumë një mashtrim publik, se sa vërtet i rritët paga minimale dhe kuj. Nëse do duhet të rritë pagën minimale, do duhet të ishte 370 euro. Kjo do të ishte rritje. 250 nuk është rritje. Së dyti, nëse ka pjesë e shoqërisë e cila është vitale për Kosovën, janë veteranë të luftës. Edhe minimumi do të ishte që paga atyre të jetë, pensionet tyre të jetë baraz me pagën minimale. Do të ishte minimumi. Nuk mund të vazhdojnë ata të
jetojnë dhe mbjetojnë me një burim të ardhurash i cili sot është 160-170 orë. Zotë Hoxhaj, me opozitën që po e bëni ndaj qeverisë Kurti, a keni matja, keni ndonjë analizë nëse po rriteni si Partinë Demokratike prej zgjedhjeve të kaluara? Unë jam mësi bindu që qytetarët e Kosovës e kanë kuptu që mandatin që ja kanë dha kryeministit Kurti, që ka qenë e drejtë qytetarëve, ka mund të duket si ndryshim, por në fakt nuk po shohin ndryshimin dhe tash një pjesë e madhe aty në kanë filluar të vëdësohen dhe mbështetja për BDK-n po rritet, po për parti tjera opozitare. Por unë nuk jam prej aty në cilë ban politik me anketa. Nuk mundesh në politik të përfaqëson diçka nëse s'keni kauz, një objektiv. Do të thotë që Partia Demokratike e Kosovës do duhet të mendon seriozisht se si të bën një opozitë e cila i shërben fund të ditës zhvillimit të vendit, jo vetëm në raport me 2022-ën, po në raport me vitet që vinë, kur në 2004, 5, 6, 7, ne kemë folë për temat e caktuara, dikush ka mendu që janë gjërat të shpikura, por realiteti ka të rëgu që projekte cilat i kemë përfundur da, janë projekte cilat janë infrastruktura e një Kosovë të bavarë. Qështë e komentoni vizitën e Klauku Njuftës në Hagë, ku u pranua prej Zotrit Paqe dhe të tjerëve ish e prorë të ushtrisë qirimtare që të takoheshin atje. A është mirë që një udhëheqës i një institucioni të madhë në Kosovë ka shkuar atje dhe i ka takuar për së afërmi të akuzuarit që i kemi në Hagë? Mendoj që Zotit Konjunkca, sekretari i kuvendit, ka reflektu vedije shtetnore dhe ka të regu që është kryetari i kuvendit edhe i të kalurës të Kosovës, edhe historisë të Kosovës, edhe gjitha grupeve parlamentare. Unë sot në mbledhje të kryesisë e kam falendëru personalisht, mendoj që ka bënë një gjë shumë të mirë, se do t'i takon të se cilit, dhe është diçka që ka të regon që për te i dalimeve që i kemë na për pagën minimale dhe spektakleve që ka herë mund të bëmë në kuvend të Kosovës, ka gjërat cilat nga bashkojnë dhe ka gjërat cilat duhet i përdorni që të nga bashkojnë dhe unë mendoj që Zotit Thaqi, Veseli, Krasniqi, Selimi nuk janë gjukat vëtëm si individ, por në gjukat është komplet historia e Kosovës. Për fund, Zotit Hoxhaj, për të këthyre dhe njerë të klibri, cilat do tishin hapat e shpejt që Kosova do duhet ti ndërmerte qoftë për ta rritur marveshin historikës, si që kene quajtur qoftë për ta barrikaduar shtetin prej ndikimit rusë? Në pikpamjen time, Kosova do të kërkon me gjdo kusht marveshje me Serbi, të mbyllë me këtë temë. Shqesimin që e kam është, si do cilët Rusia dhe Kina në këshillë të sigurimit, pas kësaj që farë pëndodhë në Ukrajinë, dhe unë me dojtë që do duhej qeveria Kosovës ta ripozicionon në Kosovën, ripozicionimi do të ishte duke kërkuar antarësim në NATO. Edhe unë mendoj që antarësimin në NATO është i mundur për një periudhë kohore, për 3-4 vjetë. Çështja është aty mund të siguron mbështetje nëse keni politikë të jashtme aktive, parimore, jo izoluese, nga Ballkani hapur deri te dialogu me Serbi. A keni një të tila aktualisht? Nuk po asho. Nuk po asho. Nuk e tham si opozitar. Nuk po asho. Nuk po asho mendim strategjik të plot. Dhe kam frikë që me gabimet cilat ne jem duke ba, jem duke shëndruar vuqicin e një lojt Tito dhe jem duke i dhonë favore Serbis. Politika jashme dhe geopolitika në rajonë shahë ma e komplikutë. Duhet leviz ma meqëm. Ne dim se që amenon Serbia, dhe ata din se që farmendojmë për ne. Por, gjdo her, dialogut tavolinës parimeve të cilat janë shërbim të të gjithve, duhet t'ju jepet për parësi, me që vetëm nga një qasje t'il mund siguron pështetje për shtetin e Kosovës, jo nga izolimi. Shumë falënderit për kohën, Zotë Hoxhaj, urime edhe njëherë për librin. Në të qofshi, falënderit.